Me qindra gjoba të papaguara, policia I sekuestron Lamborghini-n moderatores së famshme. Një influencuese ruse e rjetit YouTube, si të quen së fundmi, komentuesit me shumë ndjeksa në rjetet sociale, ka humbur makinën e saj Lamborghini pasi ajo ju sekuestrua nga policia prej 199 gjobave të papaguara, 30 vjeçaria, Nastja Ivleva, e cila poston video në Instagram për 18.7 milion ndjekësit e saj, pranonte se kishte humbur makinën e luksit pasi kishte marrë shumë gjoba trafiku. Revista lokale Life shkruajti se Ivleva nga Moska kishte akumuluar 199 gjoba të papaguara brenda një viti. Shuma totale gjobave të saj nuk konfirmohej, por disa media thonin se arrinin deri në 20 milion rubla apo 258.800 dollar. Ivleva, e cila njihet në Rusi si prezantuese televizive, blogger dhe komentuese pas sekuestrimit të mjetit, kishte paguar gjobat dhe ishte bashkuar me makinën e saj. Në një prej videove të fundit, ajo ka treguar me fytyrë të ngrysur nga kamera. Ishte hera e parë në jetën time që më moru makinën me tërheqje. Lambon tim, tani po pres radhën për të paguar gjobat dhe të bashkohem me të.